Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 392 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitiv 74 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon. 22 raste në Tiranë, 12 në Kruj, nga 8 raste në Puk dhe Berat, 4 raste në Vlorë, nga 2 raste në Shkodër, Durrës, Kurbin, Kavaj, Kamës, Përmet, Malësia e Madhe, dhe nga 1 rast në Lushnje, Mallakastër, Gjirokastër, Pogradec, Dibër dhe Kolonjë. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 20 qytetarë, duke e quar numrin total të të shëruarve në 1657 që nga fillimi i epidemisë. Në vëndin tonë, janë aktualisht 1160 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Durrës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje edhe një herë bizneseve, institucioneve, të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë të miratuara nga autoritetet shëndetësore. Kur është e mundur, të lejojnë punojësit të punojnë nga shtëpia për të minimizuar kontaktin mes tyre dhe përhapjen e infeksionit.